Aksidentet rrugore kanë njohur rritje në rrugët që përshkojnë qarkun e Lezhës. Sipas dhënave zyrtare të policisë, që nga fillimi i këtij viti deri më tani janë regjistruar 9 aksidente me 8 viktima dhe 7 të plagosur. Shumica këtyre aksidenteve kanë ndodhur natën dhe shkaku kryesor ka qenë pakujdesia drejtuesve të mjeteve dhe këmbësorëve, por edhe mungesa parametrave të sigurisë në rrugë, siç është ndriçimi. Duke ju referuar numrit të aksidenteve, akset rrugore me problematike janë së strada Lezhë-Mamurras dhe Lezhë-Shkodër, por dhe rruga Kombit segmenti Milot-Rëshen. Gjatë muajve janar dhe shkurt në këtë segment rrugor, thuese në të njëjtin vend, kanë ndodhur 2 aksidente me 5 viktima dhe 1 të plagosur. Nga ana tjetër, policia rrugore ka shtuar prezencën e saj në rrugë dhe masat ndëshkimore, por pa arritur të parandaloj aksidentet. Sipas të dhënave, vetëm gjatë muajit janar janë arrestuar 20 drejtues mjetësh, 11 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 9 për drejtim mjeti pa leje drejtimi. Gjithashtu janë tërhequr 193 leje drejtimi dhe janë vendosur 2460 masa administrative, 487 për tejkalim shpejtësie, 663 për parakalime të gabuara apo manovra të rrezikshme dhe 1110 për shkelje të tjera të ndryshme të kodit rrugor.